Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përdorjen e sodën në kopshtin tuaj në vënd të pesticideve për t'i dhënë jetë kopshti. Nëse keni kopshtin tuaj, sa do që a i tjetë i madh ose i vogël, veç një përbërës mund të bëjmë mrekullinë në kopshtin tuaj. Ky përbërës është soda e bukës. Soda e bikarbonatit me shekuj përdoret për pastrimin e shtëpisë, desinfektimin, si dhe ndihme parë për bukurinë dhe shëndetin. Por a keni ditur që mund tjeti dobishëm, si ndihme për kopshtin tuaj? Tani është koha e duhur e vitit kur mund të filloni të pregatiteni. Si ta përdorni sodën në vend të pesticideve? Për të eliminuar dëmtuesit, soda e bukës është 100% më efikase dhe më mirë bërse se pesticidet. Mund të bëni një spray organik për pesticidet, i cili mund të vrasë insektet të cilat i dëmtojnë bimët, qanë merimangat ose kërmijtë ndryshë. Ndërkaq me këtë rast, nuk do të dëmtoni insektet e dobishme për ne. Përzjeni një lugë të vogël sodë bikarbonati, 1/3 e filxhanit me vaj ulliri dhe 1 filxhan të vogël uji. I përzjeni mirë këta përbërës derisa të tretet, mirë soda dhe bikarbonati, dhe pastaj nxirrni në një spërkatës dhe spërkatini bimët. Lule më të bukura me ndihmën e sodës. Për lule të cilat rriten vetën në dheun alkal, mund t'i bëni që të lulëzojnë edhe më bukur me ndihmën e sodës së bikarbonatit. Vetëm tretheni pak sodë në ujë përpara se t'i ujitni lulet. Eliminoni kërmitë. Mjafton që të nxirrni sodën drejt për drejt mbi ta dhe do të ngordhni. Mundohuni edhe për rreth bimës të bëni shtangë mbrojtëse nga soda e bikarbonatit, duke nxjerrë drejt për drejt mbi dheun e lules. Bëni domaten të bëhet e ëmbël si molla. Thjesht zvogëloni thartësirën e dheut përmes domates, duke e hedhur në dhe sodë bikarbonati. Rinoni bimët. Pas trajtimit me sodë bikarbonati, lulet do të lulëzojnë sikur më parë. Mjafton që në 5 litra me ujë të tresni një lugë me sodë dhe me një lugë krip deti. Në këtë kombinim, ujitni lulet, shkurret, murin e gjallë dhe çdo gjë që dëshironi të rritet vrullshëm. Vret barat e padëshiruar. Barat të cilat nuk dëshirohen të rriten rreth shtëpisë mund të zhduken me sodë. Barrat ujitini mirë pastaj dhe më pas nxirreni sipër saj disa lugë me sodë buke. Duhet të tregoni kujdes që të mos nxirrni drejt për drejt në bimët të cilat i dëshironi, sepse mund t'i diqni rrënjët e bimëve. Vret krimat në lakër, lule lakër dhe brokoli. Zjeni në mënyrë të njëjtë sodën e bukës dhe mjedhin. Dhe këtë tretje e nxirrni mbi lakra, lule lakër ose brokol. Në këtë mënyrë do të largoni të gjitha krimbat ose insektet të cilat mund t'i dëmtojnë në këto bimë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Si të bëni të shkëlqejë shtëpia juaj, vetëm duke përdorur sodë buke. Kjo është arsyeja pse shumë njerëz mbajnë një kuti të hapur me sodë buke në frigoriferin e tyre, për të eliminuar erën e pakëndshme të tij. Soda e bukës është një përbërës shumë i dobishëm, njëhet edhe si bikarbonat natriumi. Kështu bikarbonati natriumit është dhoi i kripës, i cili aktivizohet kur bie në kontakt me një acid. Në këtë video do ju tregojmë disa nga përfitimet e sodës së bukës që ndoshta nuk i keni ditur deri më sot. Ne do ju tregojmë se si duhet të përdorni atë dhe si të shijoni përfitimet e saj. Ishni shenjat e mureve. Thjesht përzjeni me ujë në pjesë të barabarta, pastaj aplikojeni pastë në mure. Është e nevojshme të fshini lehtë murin, më pas do të vini re, të gjitha gjurmën do t'jenë zhdukur. Pastroni lavamanët. Për të pastruar lavamanin do ju duhet edhe uthulla. Me këta përbërës të mrekullueshëm, të cilët kombinohen, mund të pastroni të gjithë shtëpinë tuaj. Këtë që ka duhet të bëni është të shtoni vetëm një filxhan sodë buke dhe të lejoni të qëndrojë në lavaman për rreth një orë. Pas një ore, derdhni dy gota uthull të bardhë në lavaman. Dhe në këtë mënyrë, ju do të keni pastruar të gjithë lavamanin. Pastron llaçin. Ja se çfarë duhet të bëni. Merrni sodë buke dhe spërkateni mbi llaç. Pastaj lyeni me ujë dhe pastroni llaçin me një furçë. Do të zhduket pa lënë asnjë gjurmë.
Përzjeni sodën e bukës me secilin produkt të pastrimi. Duhet ta dini se, kur soda e bukës përzihet me ndonjë produkt pastrimi, mund të ketë më shumë efekte se çdo produkt tjetër. Shtoni pak sodë buke në produktin tuaj për të pastruar dhe për të hequr njollat e vështira. Pastroni furrën me sodë buke. Nëse furra nuk ka opsione të veta të pastrimi, atëherë duhet jeni në gjendje të spërkatni furrën me uthull në sasi të vogël dhe të vendosni sodë buke në majën e uthullës. Lerni aty për 30 minuta, pastaj pastrojeni me sfungjer. Ky kombinim i fuqishëm do të pastrojë të gjitha papastërtitë në furrën tuaj. Ishni gjurmët e produkteve të ndryshme në flokët tuaj. Ndiqni ullëzimet e thjeshta. Merrni një lugë çaji sodë buke dhe shtoni shampo. Masazhoni pastaj flokët tuaj dhe shpërlajeni me të. Soda e bukës do të heqë të gjitha gjurmët e produkteve dhe flokët tuaj do të jenë të pastra, si dhe me shumë shkëlqim. Freskoni qilimat tuaj. Qilimat janë si sfungjerët, ato thithin papastërtitë, plurin, qelizat e lëkurës së vdekur dhe gjërat të tjera të pista. Pra, nëse vini re ndonjë herë të çuditshme ose të pakëndshme ku rynin në dhomën tuaj, atëherë ndoshta është koha për të larë qilimin. Ose në këtë rast, rifreskojeni atë. Hidhni një sasi të vogël të sodës së bukës në qilim. Lerni të qëndrojë për 30 minuta dhe më pas fshiheni me fshesë korrenti. Qilimi dhe dhoma juaj do të rifreskohet dhe erat e këqija do të largohen një herë për gjithmonë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bëni like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Mësoni problemet të cilat i eliminon ky ilaç tradicional, duke përdorur vetëm sodën e bukës. Çdo kush në përshtëpitë e tyre ka të paktën një paku me sodë buke. Edhe ata e përdorin më së shpeshti për qëllime shëndetësore. Soda është një ilaç i lirë dhe mund të gjendet kudo. Ndoshta nuk e keni ditur disa nga gjërat që mund të bëni me sodë buke. Prandaj, bëni mirë që të dëgjoni këtë video. Përzieni gjysëm gote me ujë dhe gjysëm lugje me sodë buke dhe pijeni një herë në ditë, në mënyrë që të trajtoni acidin në stomak, urthin dhe ulçrën. Gjithashtu mund ta përdorni si pastrues i këmbëve. Miksoni ujë të ngrohtë për 3 lugje gjethe sodë buke dhe futini këmbët tuaja në të. Përbën si një dezinfektues shumë i mirë. Përzieni uthull me pak sodë buke. Pas kësaj, ju mund të pastroni vaskën me të dhe si pastrues duarsh. Mund ta përdorni si deodorant natyral. Po ta aplikoni pak sodë buke në sjetullat tuaja, era e keqe do të zhduket. Mund ta përdorni edhe si mbrojtës ndaj pickimeve. Nëse aplikoni pak sodë buke dhe ujë në vend ku jeni pickuar, do të parandaloni kruajtjet. Tu mund ta përdorni kundër urthit dhe ulçrës. Salani duart, shtoni një lugë kafe me sodë. Kjo do të largojë papastërtitë dhe aromat e pakëndshme. Rregullon çarjet e lëkurës si puna e plagëve në gojë. Përzieni një lugë gjethe sodë me një filxhan çaji me ujë. Aplikojeni këtë 2 herë në ditë në zonën e prekur për të shiruar plagët e plasaritjes. Gjithashtu sodën e bukës mund ta përdorni për djegjen nga dielli. Shtoni gjysmë filxhani sodë me ujë të ngrohtë dhe aplikoni në lëkurë për të trajtuar djegjen nga dielli. Kjo teknikë është shumë e lehtë dhe shumë e thjeshtë për të përdorur. Pasi nuk kërkon ndonjë punë të madhe, thjesht duhet të tresni sodën në ujë dhe më pas të aplikoni ujin në shpinën tuaj ose në pjesën ku keni të djegura nga dielli. Gjithashtu kjo përzierje heq pllakat e dhëmbëve, duke zbardhur dhëmbët. Në një lule shtrydhe e përzieni atë me gjysmë lugje sodë buke. Pastaj aplikojeni atë direkt në dhëmbët tuaj dhe lerni aty të qëndrojë për të paktën 5 minuta. Bëjeni këtë teknikë të paktën një herë në javë. Studimet provojnë nëse soda e bukës heq pllakat e dhëmbëve më së miri se një pastë tradicionale. Gjithsesi duhet të dini se përdorimi i tepruar i sodës së bukës mund të acarojë mishrat e dhëmbëve. Pavarësisht se ka shumë përfitime për to, ajo mund të sjellë pasoja si mospërdorimi i duhur i sodës së bukës. Gjithashtu duhet të dini se soda e bukës eliminon bakteret në gojë. Përzieni pak sodë buke me kripë për të hequr qafe bakteret e mishra të dhëmbëve. Aplikoni këtë përzierje direkt në gojën tuaj dhe më pas e shpëlani gojën. Kjo teknikë do të largojë të gjitha papastërtitë dhe aromat e këqija të gojës.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.